Oh, Chibompa! Oh, fuck, Chibompa! Very, very good, Alter! Very, very good! Ich bin zum ersten Mal hier in... wo bin ich gerade? Ich bin jetzt hier in Ferizay. Auf jeden Fall heftig hier am Start. Das von übrigens, das ist mein albanischer Kollege. Ich bin in Ferizay, ich bin in Kosovo. Ich bin Ich komme von Marokko. Afghan. Wie geht's hier in Kosovo? Mir geht's sehr gut. Beste Urlaub auf jeden Fall. Ich bin hier. Që po na xhirojnë, a janë shqiptarë ajo? Këtë shqiptarë janë. Ja. Ok, në regull, përveç unë që e kam një kamerman, ti pas këtë dë. Me telefonë. Pyti pak për femra shqiptare. Si po ju duke? Vi finë të jeti mejtë si, në? Ti kosovaj shë mejtë. Ja, di fronë sind hier in ordnung. Ja, was soll ich dir sagen, Bruder? Jotë mirë, së di që më honë, amë mirë, mirë. Mirë, aber ich bin vergeben. Aber kjo është ti jung, është ti... Për fatë këtë, që është me i vejtë. Maja Sujtë e to vizë në tukë po këshire, na. Shukë jam. Për ty? Alle shën. Shumë bukë. I am from Afghanistan. You know, Afghanistan was a fierce country, we recognize Kosovo as own country. Shukë jam. Na të rego, së kanë me qëndru? Këta jënë që një avë këtu, në jesë shkujnë kësë vetë, në gjësë. Në jesë shkujnë? Në jesë në sabë. Në jesë Udi, sind ihr traurig, dass ihr nach Deutschland zurückgeht? Ja. Ja, po. Okay. Schon po. Pëti pak për ushqime traditionale tuna. Cili ushqimi ka hunger më shumë? Wie findest du das Essen hier, ne? Also diese traditionelle Essen. War das gut? War das lecker? Oh, Chibompa! Oh, fuck, Chibompa! Very, very good, Alter! Very, very good! Okay, po për këtë shumë të jetë. But sehr lecker. Everything very delicious. Shumë jam, po ty cili është e më të pëlqen? Se ty të gjenë alon pak ona, është po masi më sa verë. Ska dhe, ne jemi me kajtë. Ne jemi me kajtë, ma shumë ka fria jemi. Ti ku jeton? Ne jetoj mi stëk. Unë jemi stëkët, ta shumë të nërë për atë jetë. Ama unë jemi stëkët, me që marë për qefë të. Që shumë të kuve ti me ta? Komë djallë në mi, sa e në Gjumëni, ama këta e në shumë. Ama ne jemi shumë kajtë, ja, ja. Djoll ti i stukut, jeton i stuk, djoll i miqën në Gjermani i ko shukta. Bash. Ok, në regull, a po më tregon, ata kanë pruna i dhurat. Ja, dhurat, ajo, dhurat me mollë që e nërë, ta këtu në Kosovë, kanë po Kosovë, një ka bilqy. Dhurat që kanë nërë, po, po. Një ka bilqy shumë. Në regull, ajo. Amo, një ka bilqy Kosovë shumë, se e zisht, ka mund që do i marrë a bëtë për 20 vjetë. Tu i jo, që pi pyt jo, pëse s'kanë pru dhurat. Nice. Euch? Ja, aber ich habe gesagt, dass du das Geschenk hast. Ich habe ein Geschenk, sag, ich habe ein Geschenk. Ich hab ein Geschenk. Was für? Wie denn hier, oder? Ich hab dir Frauen gegeben. Ah, Mary, was heißt Frauen, Bruder? Sag dir, ich hab dir Frauen gegeben ohne Ende. Ohne Ende. Ich hab nichts damit zu tun. Alles da, gut, beim Date. Was schau das mal bei dir? Ich hab grad schon Bam nach mir. Schau dir? Jo. Ich hab grad schon Bam nach mir. Kaj bohne gjo ati u fem nach qiti qiti dy. A shumë facer bëdoa. Gjet me bëvoj, po. Qoni? Okej. Ja, mo. Kënë që di? Pëtë, pyjtën e fundit, so ka shpenzu në Kosovë? Wie viel hast du hier gespendet, Budi? Ich hab insgesamt, eigentlich darf ich das nicht sagen. Sag das. Eigentlich darf ich das nicht sagen. Sag das. Wie meinst du? Übersetzt. Eigentlich darf ich nicht sagen, aber ich habe so über 150 Euro gespendet. Über? Über 150 Euro habe ich gespendet. Gott, ich bin nicht mehr mit Personal, ich bin nicht mehr so. Ich bin nicht mehr so. Okay, ja. Ich bin nicht mehr so. Ich bin nicht mehr so. Ich bin nicht mehr so. Good night.